Dje vërtetoj që është qeveri e vogël korrupsion i madh. Kemi 33 zëvendës ministra. Këto në fakt nuk janë as socialist, nuk janë as profesionist. Këta në fakt janë qokat që kryeministri ju ka bërë 4 grupeve mafioze. 4 zëvendës ministra për çdo ministri, nga një përfaqësues të çdo grupi mafioz ose të çdo oligarku në ministri për të ndjekur zullumet e tyre, bizneset e tyre. Ne kemi dy rrugë. Një rrugë të bashketojmë me këtë lloj llumi që ai po ndërton dhe po instalon në Shqipëri, dhe një rrugë tjetër të zgjohemi, të sensibilizojmë njerëzit për t'u thënë që Edi Rama është një rrezik kombëtar, tashmë do kthehet edhe në rrezik rajonal. Në 27 vjet Shqipëria ka parë opozitë, vetëm opozitë që kundërshton çdo gjë që propozohet. Nuk ka parë alternativë. Me edukata politike që është instaluar në këto 27 vjetë tranzicion, Shqipëri ka qenë një edukat politike që është kundër për çdo gjë. Ne duam cilim njërisin jetën politike shqiptare. Nuk duam përfajsojmë grupe interesi, por grupe interesi mafios, duam përfajsojmë grupe interesi të cilat janë të lidhura drejt për drejt me problemet e qytetarëve. Realisht një përmëzim për shdo të rritë dhe të rritë. Jeta e shdo qytetari dursak, nga vitin vit, bëhet më stresante për shkak të infrastrukturës, më stresante për shkak të prezencës krimit, dhe aq më shumë ku krimi bën kashillik i shoqëruar nga policia e shtetit.